rënëftu që këja, rënëftu shlija shlirimtare, rënëftu më pëthin shqiptarë, këtë që. Cili ka qenë pushimi jetës tuaj? Pushimi? Po, një pushim që e keni bu gjatë jetës që keni me majt me në gjithmonë. Me gjithate unë e kom pas një pushim vitin 90. Po s'ka qenë pushim, ka qenë punë. Aja dëshira e madhe e flakt për me pas Shqipërinë, sepse për neve ka qenë një gardhë e hekurt. Edhe kur arritan qafthonë, nuk prita të hapet laura, po kalova tutje dhe rashën gjoj e puth ato ka në i gardianim, dhe gjë bëdalaj, bëdalaj. Me gjithate, aja knesi e madhe që po arrinë një tokë, që andrë këmë po vazhdimisht, apo e tash, po e shkeli vetë. E tani, ajo knesi e madhe, me ato shqim, qëfare kishin atë së kohë. Jo i bollëk shumë sa duket, po me gjithate e shi shumë shumë. Pushimi jetës tuaj, dhe më do një pushim që e ki burë një hanë njëtë dhe që ki me majt me në të njëtën? Pushimin më të mirë e kom pas pe i kursit ku jem dollë në penzi. Pushim për para nuk kom mujt me pas kursit që duhet. Jem kone i ri, po kom pas punë shumë, 23 antarë familjes i kom majt. E tash e kam jetën shumë më të mirë. Edhe gjithë mund këmë dashtë ham me posë pare në pleshni, ham me posë jetën më të mirë në pleshni se sa në tri. Cili ka qenë pushimi jetës tuaj? Kur? A, ki posë nëjë ha, nëjë pushim, nëjë dhe që kime mojtë manë të njëtën, që je kënë t'i kënë? Jo, veç këmë punu, jo. Këmë kënë kam masë, po pushim të rahatë shumë, jo. Pse? Pse? Nuk e di, këmë punu shumë. Pushim njëherë që e ku ndeti, a ku do që kime majt ma në të njëtën si eksperiencë? E, thot vaci për të regaj, pushimi jem maj mirë një jetë teme është mas lufte, kur jem dalë me shku në Shqipëri, e si e kom shkelë komën e pare, kom qita të në tëkën non shqiptare, e kom puthe, kom përqafuë, e jem shku, kom jetuë disa ditë. Pushimi dhe jetë e ime me ljumë tër ka qenë qatë moment, kur e kemi fitua luftën, e kom po ushtrin tënë që tu ka defilua që të në qender, mesin e tynë e kom pasa e djallin temë, ditë matë ljumë të ratë mjatë që aty e ka. Ka qenë pushimi jetës tuaj, një pushim, një eksperiencë që kime mojt ma në gjatë të njëtës? Po, ka shumë pushimet mira që kom pasë në gjatë jetës. Një që me të thonë, që ditë dhe me... Një që e kishe vequ ma shumë, që nuk e harron kur. Pa to, dhe të njësë kur e në konë që të herë matë mirë, atë në konë e kuptuat, se tash ajo, tash jo pensioni, jo, të mi jarë rritën, të martu më një pa mesa, që asë të papgjësh. Jam konë Gjermoni, në Italinë, Turkinë, Francë, Zvicër, Greqi, që së sene, këmë kërkuën, Poloni, ka mos jem konë. Pushem që e keni bu një eksperiencë? Ja, ka shumë rasteve. Një që e kishit vequ? Po, ekskurzionin, për shemëll, kërë këmë kryu fakultetin me shok, ato jenë për kujtimet paharrueshme, dhe me thonë, me profesorat e mi, me shokt, e tash ata janë disa ender në punë, disa janë pensionista si une, mje po janë kujtime të paharrueshme.